Po para cak ti aku. Para një muaj ishte 11. Sot mund të jetë 9. Ku e diti se ju se këtu nuk ka një standard. Ai ishte 11 para ca ditësh. O ti zotri. Cila ai thua, cili është standardi? 9-ta, 7-ta, 11-ta. 15 zotri kam 20 ditë për këtu. Igor mos do ko gjithë parlamentit. Do të bëjnë herotë që mos do korë parlamentit. Ulla, deri me se një thotë. Mos merë për gjithë të tjilë, i fondaksu. O, zotëri, deri me se një thotë. Pa, për gjithë deputetë, për dola. Pasaj, e di që u kam 20 ditë i preshtuar. 15 ditë, jo. Gati, më gati, po. Jo, po, gati, sot. Po, 15, fix. Pra ka mu si e qëna, se kam vendimin. Hape derë, më e, hape derë, hape derë. Hape më të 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 mëngon do kua, hape derë. Hape derë, më, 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 hape derë. O djal, ma bëderë të më gjithë mua. Ora, fali kërë, ma bëderë. Ma ika, unë o që unë a ika, ja. Ja, më iku. Hape më derë, më hape më më. Hape më derë. Zaqe shiko mua. Aslan, nuk e lanë një. Ja, më Hape, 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 hape,